Shikues të dashur të TVN1, emisioni në vazhdim është i natyrës satirike dhe lajmet që i përmban nuk janë të vërteta, por trillime të hanës së qartë. Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin qendror të super speciales me mua hanën e qartë. Ndjekim kryetitujt. Anulohet parada e krenaris në Afganistan. Qeverisja kurti me psikiatër në pompat e gazit. Kriptovaluta në recesion. Këtë javë, Ministria e Kulturës së Afganistanit njoftoi se parada vjetore e muajit të krenaris do të anulohet. Një zëdhënës i shtetit pranoi se kjo ishte për shkak të shqetësimeve se asnjë qytetar homoseksual nuk do të paraqitej në ngjarjen e tyre speciale. Zhgënimi ynë është i madh. Shpresuam që kjo paradë do të na ndihmonte të identifikojmë dhe nderojmë këta të pafejtë të mirë. Këta anëtarë të komunitetit tonë të guximshëm LGBT. Kritikët kanë shprehur dyshime rreth qëllimit të talibanëve për të arrestuar civilët LGBT, duke përmendur vargun e gjatë dhe të dënueshëm të abuzimeve të të drejtave të njerëzit. Në kohën e transmetimit, një qytetar, i cili nuk kishte dëgjuar ende për anulimin e ngjarjes, u gjeti veshur me asgjë përveç një flamuri ylber në kryeqytetin e qytetit, por që atëherë është bëri pa disponueshëm për koment. Administrata Kurti ka njoftuar një iniciativë prej 1 miliard eurosh për të ofruar psikoterapist për qëndruar pranë të gjitha pompave të gazit në tërë vendin. Plani do të financojë terapist dhe psikiatër të licencuar për qëndruar gati në pompat e gazit për të ngushëlluar njerëzit që vajtojnë humbjen e qindra eurove sa herë që mbushin rezervuaret e tyre. Kurti në fakt është bërë mjaft praktik gjatë kësaj iniciative, duke raportuar se ai planifikon të ngushëlloj vetë gratë e reja në pompat e gazit. Është më e pakta që mund të bëj, u shpre ai. Investitori lokali kriptove gazi është mirë njohës që të paktën mund të përballoj ende një kripto ushqim imaginar dhe një kripto makinë të imaginuar pas recesionit. Është një gjë e mirë që kam investuar gjithë kursimet e jetës sime në kripto, u shpreh gazi. Kam shumë kriptomoneda për të mbushur kriptomakinën time me kriptogaz, për të paguar kriptoshtëpinë time dhe për të takuar me mira gra të bukura kriptomale. Burimet thonë se gazi është i pastrej dhe nuk ka ngrënë gjë tjetër veç tuji të bukës për javë të tëra, por është ende i pasur me kriptovaluta për të financuar jetën e ti kripto luksoze. Emoti për sot duke se do të ketë diell, veç ka me fry erë e fortë, kështu që çika, mos vesh një funda ose fustana të shkurt. Ishit me mua hanën, miru takofshën. Shikues të dashur të TVN1, emisioni që sapo e pat ishte i natyrës satirike dhe lajmet që i përmbante nuk janë të vërteta, por trillime të hanës së qartë.